Njeriu I futur nga populli në zyrën e kryeministrit për të udhëhequr Shqipërinë kishte lëshuar kushtrimin e një përgjigjeje me plumb ballit ndaj protestës së opozitës bashkuar të kohës. Sali Berisha u rrethot zyrë, përgjegjësia ime se hidhnin gur dhe pluma. E mohoj sot, po ato janë dritare, ato janë dokumentura. Pluma dhe revolte tyre janë të dokumentuara drejt kryeministit që ishte në detyrë, nuk blindoja dyrun. Askush nga protestuesit nuk bëri asnjë përqapje për ta shkelur perimetrin e ashtu quajtur të sigurisë dhe synuar futjen në godinë. Asnjë dëshmitar në vend dhe më pas asnjë material filmik I ngjarjes nuk nxori askund në pa praninë e asnjë arme të vetme në radhët e protestuesve. Blindi isha vetur. Nuk shoja zyrën, nuk bëja këtë frikacak. Që jam bath, ja unë zyrë. Pse zyrë, isha në drejtën time. Nuk isha borç kujt. Kisha zhvilluar zgjedhjet, të cilat kishin qenë sipas OSBE-dirit, zgjedhje që plotësuan standardet kryesore ndërkombëtare të zgjedhjeve të lira. Së bashku me Pandeli Majkon dhe disa shok tjerë po kalonim urën e bulevardit për të ardhur këtu përpara godinës, një autoblind u shfaq në horizont dhe një val gazi lotësjellës u lëshua mbi kokat e njerëzve, pa nisur akoma protesta, duke na zbrapsur nga parkurinia. Dhe rëmuja e provokuar nga jumësymje qorre e policisë mbi protestuesit që po mblidheshin e ktheu protestën në një lëmsh kaotik mes protestuesve dhe forcave të rendit, duke na detyruar pastaj që të ktheheshim në selinë e partisë. Protesta doli jashtë kontrollit, po përtej reagimit të turmës ndaj policisë dhe ca vatrave zjarrit të ndezura në atë revolte sipër në Kazan, në ndonjë makinë apo mbi faqet e piramidës, për asnjë çast protestuesit nuk tentuan të kapërcejnë gardin e godinës kryeministrisë. Edi Rama është përgjegjës kryesor për motivin dhe falsifikimin e dokumentit, tashmë e vërtetuar, për protestën e dhunshme që thirri, me një agjendë të caktuar. Gjithçka u zhvillua jashtë rrezës së çdo rreziku të imagjinueshëm për këtë godinë dhe lëre pastaj për VIP-in e vetmujuar brenda saj me hordhin e vet dhe me gjithë karafilin e tij ambulant lart në Tarac. Prano zgjidhjen politike, më thot mua, ose do kalohet mbi kufoma. Dhe pikërisht kur pas disa orësh turma e zvogluar ndjeshëm në bulevard nisi shpërndaj krejt paqësisht, tyta dhe pushve u ulën drejt trupave të protestuesve dhe morën 4 jetë pafajshme, duke plagosur edhe disa protestues të tjerë, pasojë fatale e mendjes kriminale, e cila me gjas nuk deshi ta humbte rastin pa ju treguar kundërshtarëve politik dhe krejt shqiptarëve se të vriste me të vërtet. I solli si mish për top për pushtetin e tij. Drejtë e di çfarë I tha dhe çfarë u tha mendja atij që e urdhëroi dhe atyre që e kryen atë krim shtetëror të pashëmbullt për Europën demokratike, duke përvoluar shpirtin e prindërve,
bashkëshorteve, fëmijëve, motrave e vëllezërve të 4 burrave të rinj që nuk u kthyen më në shtëpi. Lotët që derdh janë lotët e krokodilit. Edi Rama i solli ata si mish për top për pushtetin e tij. Ka një autor kryesor, një organizator kryesor, dhe ky është Edi Rama. Vetëm Zoti e di se me çfarë guri në zemër unë vi për në këtë godinë kur del drita e ditës së 21 janarit. Është një gur që bëhet gjithnjë më i madh dhe që më tregon përmes një sekëldije të madhe se sa më i madh bëhet në çdo 21 janar zhgënjimi juaj të dashur familjar të 4 dëshmorëve, hidërimi juaj, pengu juaj për mosardhjen e drejtësisë. Po, sigurisht është ngjarje fatkeqe shumë. Dhe unë kam kërkuar që atë natë hetim ndërkombëtar. Dhe kam insistuar për hetim ndërkombëtar. Kam insistuar për hetim ndërkombëtar se nuk kisha pikën e besimit të hetimit të kjo, që i kam thënë ato fjalë sa heqja si. Jo. Aso dhe gjersat jetë gjallë. Jo, i meriton ato, sepse ajo hyri në një lojë shumë të turpshme. 15 vjet pa drejtësi për 20 janarin janë 15 vjetët e një padrejtësie të madhe, jo thjesht për disa, por mbi Shqipërinë dhe mbi popullin shqiptar. Edi Rama qëndronte në kullën Karshi dhe priste çastin që të vinte në zyrtime të mante fjalim pushtuesve poshtë. Pa e s'mund të note. Kur? Nuk e maju. Jo. Janë humbur plot gjurmë. Po ndërkohë 21 janari ka një specifik. Ndërkohë që gjurmë të shumta janë humbur, ujku është krejtësisht i dukshëm në sytë të gjithëve. Kjo ishte protesta më e dhunshme, ishte planifikuar proteste dhunshme. Pra kjo është historia, po Edi Rama kërkon të përdor këto viktima për të shpëtuar lindën e tij, veten e tij, mirëlindjen e tij, lubin e tij. Gjykata e Strasburgut i nënvizoi shumë qartë si shkelje të konventës europiane, qoftë përdorimin e pajustifikuar të forcës vdekjeprurse, qoftë mungesën e bazës legjitime për të mbrojtur zyrën e kryeministit me forcë vdekjeprurse, duke kërkuar nga autoritetet të zbardhin ngjarjen. Në rrjedhën e vendimit të Strasburgut, gjykata e lartë ka formuluar një ndër dokumentet më të plot, më të pa kontestueshëm, profesionalisht dhe moralisht, dhe ka vënë faktikisht në lëvizje hetimet që kanë rinisur. Asnjë qëllim tjetër, sepse kësaj here kjo katërshe famzez është në gjykim, jo vetëm në skap, por është në gjykim në të gjitha instancat, në të gjithë opinionin publik ndërkombëtar. Nuk ka më iluzione. Këto dosje kanë një emër, dosje të Edi Ramës. E kanë mësuar, po nga kontaktet që kam, kjo është marrë, po analizohet kudo.